Qave sepse të erdhi keq, apo kishe ndjenja për Salionin. Është vështirë për mu të njohë the difference, me sinceritet, po në fakt e kam kalu veç, mendoj që 4 ose 5 ndoshta ditë me në villa edhe me Salioni. Po e kam qenë shumë e mërzitur kur Salioni ka ikë nga villa, shumë. Edhe mendoj ma shumë, kam qenë mërzitur se unë nuk kam një chance me të shikoj nëse ka diçka me potential, ma shumë se feelings ndihem e vërtet në momentin, por është pak confusing të njo 100% nëse kam qenë feelings pak, ose ma shumë e emocionuar nga situacion. Apo den? Ke një pëlqim tjetër përveç Glenit? Po, e kam shprehu si në personat në vilë, si dhe tek ai, kam një pëlqim tek Arlindi. Merë si kompliment, Arlind. Arlindi ka pëlqim për ty? Besoj se deri një farë pike Arlindi ka një interes për të më njohur mua në një nivel tjetër përveç një niveli shoqëror që kemi bërë deri tani. Okej, ju jeni të mbar. Faleminderit, Joana.